Më lejoni fillimisht që të gjitha grave shqiptare, më shumë se gjysmës së shoqërisë, t'i uroj 8 marsin. Të paktën në këtë ditë po diskutohet konkretisht për këtë çështje, kaq thelbësore për zhvillim normal të një shoqërie. Me lejoni të gjithë shoqërisë kosovare t'i uroj 8 marsin. Është shqetësues fakti që edhe sot në kohën e demokracisë liberale kemi dhunë ndaj grave, mohim të drejtave të tyre të garantuara me kushtetut, ligj e konventa ndërkombëtare. Jemi vetëm dy gra në qeveri, nuk kemi asnjë grua kryetare komune. Kjo tregon më së miri që kemi ende punë në fuqizimin e rolit të grave në vendimarrje dhe politikë bërje. Duke përkrahur gratë që të përfshihen në institucione e parti politike, të marrin përgjegjësi e të kontribuojnë në shtet ndërtim e zhvillim të vendit, ne i hapim dyert zhvillimit të mirëfillt të vendit tonë. Dhuna në familje shkatron familjen, që lizën bazë të shoqërisë. Ajo ndikon mjaft keq në edukimin e fëmijëve, pra predispozitat janë shumë të mëdha që këta fëmijë të përfaqin sjellje të dhunës gjatë zhvillimit të tyre. Dhuna prodhon dhunën, viktima viktimën, dhe gjithçka shndrohet në një rreth të mbyllur virtuaz. Është urgjente që rastet e tilla të dhunës ndaj grave të trajtohen seriozisht nga institucionet tona. Viktimat e dhunës në familje të jenë kujdesi i përkraja institucionale shoqërisë.